Autoritetet e larta morën pjesë në këtë eveniment, të cilët folën për vlerat e larta dhe idealet e kombit shqiptar, ndërkaq që atmosfera festive në Tetov ka qenë tepër e zbehtë. Përcjellim kronikën në vazhdim. Shmira, qytetar shqiptar, anemban Maqedonis, erdhën sot në Gradec për të nderuar figurën e Mehmet Pasha Derallës, pururimi i bustit të cilit përkoi me 99 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë dhe ditës së flamurit kombëtar shqiptar. Në manifestim e pranishme ishte edhe mbesa Mehmet Pasha Derallës, Valdete Deralla, e cila ndonëse e emocionuar përshëndeti të pranishmit me një gotuj Gradeci, si që shprej ajo, dhe më pasër e citoj disa vargje të të madhit fishta, kushtuar Mehmet Pasha Derallës, minister i mbrojtjes në qeverinë e parë të Ismail Qemalit. Sali Ahmeti, bashkë me ministrat dhe funksionarët e lartë të partisë së tij, nuk munguan as ambasadorët si ai i Shqipërisë dhe Kosovës. Ahmeti me këtë rast e tha se nuk i cenon simbolet askujt, por nuk lejon, siç u shpreh ai, për baltjen dhe prodhosjen e simboleve tona. Ne sot po përjetojmë një histori sa të dhimbshme, paqe dhe krenare. Organizatorët e këtij manifestimi, Zekiria Idrizi, lexoi një referat kushtuar Mehmet Pasha Derallës. Derallës në Gostivar dhe ceremonia madhështore në Gradec, lanën hije të plot Tetovën, ku vitet e kaluar janë shënuar aktivitete për festën e 28 nëndorit. Në Tetovë sot nuk isha as flamuj në shtylla dhe rrugët e qytetit. Ndërkohë, krerët e komunës Çajirit me rastin e festës flamurit kanë nënshkruar marrëveshje me